That's for Baba Juice. Duam që festat të na i bësh sa më të bukura. E di, nuk duam shumë lodra për festa. E di, nuk duam shumë lodra për festa. Digital! Duam që për festa të na sillësh një digital që të kënaqemi duke parë filmat e Bang Bang dhe Junior TV. Tani edhe QFO. Përsërit e dëshirën me zë më të lartë. Duam që për festa të na sjellësh një digital. E pse me zë të lartë? Po që ta dëgjoj babi. I dashur Baba Gjysh, duam që festa të na i bësh më të bukura.